Më dhanë nga njerëzit, nga këtë grup prej 70 pjesëmarrës që në fillim deklarimi u bë me emra dhe mbi emra personale. Kishte ide se feja shqiptare të shqiptaria, se shqiptarët janë i lirë arbëror e tjerë. Pati mesazhe përkatëse nga shqiptarët në diasporë, nga të cilët ishin prezant. Dhe pati vullnet. Nuk ka lexuar deklaratën e tij. Deklarata është pjesa e Tahiri që tash kena me thirrna, ai më ka dërguar. Është deklarata e lëvizjes së çonit. Po, pra shikoni që ju nuk jeni në dakordsi me njëri tjetrin. Në mirë, në rregull. Kë ka rezultat i regjia se tani mund të morrë na për gojë gjinja, thonë sa. Ju lutem. Po tash kena me morrë dhe Saimin në intervistë. Nuk po thot, nuk po thot me prej kërkon as me gri kërkon. Po po këtha për ndres, sta për lëviz. Këtha për ndres. Po deklarohemi. Na po deklarohemi pesë sudet nuk jena më Muslimon. Jini shumë mirë. Çka kot kemi? E çka kshe boti me psiko, ta provokoj pak atë dikon. Çka kshe boti për vllazërin musliman kundra lëvizjes së çonit? Atëherë, se duhet të ndajmë gjërat. E dia të shprehin, e thot një prit shumë i famshëm, nuk po ja them emrin, do ta le. A gjej shpisht? Gjete. Ne do të shkrim kryqet, thot atë gjej shpisht, për vllazë. Tash ti, un, nëse lëvizja e Deçanit krijon këtë lloj përçarjesh, unë bëhe musliman nga inati i këtyre. Hoqë bëhe madje, se unë të olog jam, hoqë bëhe... Ku për shretit për qomja, dhe me vish një element të... Po se keni dalë dhe keni thënë... Qa kena thënë? Keni thënë, islami është i rezikshëm. Rezikshëm? Islami duhe... Jo! Po, që ky politik, po. Bravo. Politik. Politik, po. Për 25 vitet e fundit. Dakor, jam dakor. Atë kom çdo studio. Këtu jam dakor. Ki thonë, mës të ndëth ke, mas luftës, që kështë ka pëndur, a i shek bo katolik, kom thonë, me siguri si ju. E vërtet, po ka thonë. Shka për i shtramat për kjo? Atë jo, nuk për i shtramat fjalet, por do dalë kjo jotja, që ju inderuar, bashk me grupin e Deçanit, jeni pakëzuar politikisht. Kë po do me thonë, veç pak faj, kë po do me thonë që unë jam kundra islamit politik, po edhe katolicizmit politik. Kadar veç pak, a dhe të kërën pak zuhën e? Jo, nuk e di. Unë me tëtë korrekt vitit 2023. Dhe me thonë... Para levizit deklaratës dëqonët? Para levizit dëqonët. E këm dokumentin e këm, e këm pak zimin, ta bi dotën e shetë. Nuk e këm bënë e sëtë atë. Dhe me thonë, kësë ka posë lidhët bëjnë. Jini para përgatit, ju. Edhe këtë ta që kanë pak zuë, 99.9% nuk jënë të levizis dëqonit. Atëherë, pse nuk di linderuar? Që ta sonde kemë. Po jo, për duhet të nasjaroni dhe ne, sepse ne që ju dëgjojmë, edhe kishë kuptojmë. E vërtet. Po pa tjetër. Qëtu kodre? Qëka me dojnë? Qëka me dojnë? Që me dojnë me një deklarat publike mu distansu për këtyve njerëzve që me thonë që s'jan këta levizjes dëqonit. Ta kanë drejt mu bo katolikë më shtimë. Për kujna mu distansu? Ata që i përpak zona? Pse më në kushirë në nëmë? Ani, a eftëm, regjia e kemë Sajm Tahiri që është sekretar organizativ i levizjes së dëqonit. Regjia? Mi mëno ma mi se erë dhe Sajm Tahiraj. Falimderit shumë që pranove intervjistën i ndërëm. Mi mëno mi e sujqeta përshëndetje për ju dhe sabirët të gjithë që i kje. Po, sonde më safer e kemë priftin atë Nikola Gjuvka dhe antarin e levizjes dëqonit Gjën Quqaj, Enver Quqaj. I përshëndes dë. E përse se është mikun tim, Gjonin. Gjonin. Bëse sa jem, unë e di që para se me fillu me lëvizin e Deçanit, unë e di që ti, dhe me thonë, një morë dhe me aktivitete të eshme të lëvizis dhe qashtes komptore, për ndyshë ke qenë mik i ngusht, i Saliqikajt edhe i Zahir Pajazitit, për gjitha ta që nuk i din, por doshta me kalu tek lëvizin e Deçanit, na kem të diskutu lidhe mbi njerës dhe antarë që për konvertuën